që prej moshës 14 vjeçare besnike murtur nga zona e Delvinës, mësoj të bënte pundore. Si fillim ajo e mësoj këtë zanat nga gjyshja e saj dhe më vonë ju kthye në pasion. Me këtë punë kam punuar tër kohën, tër jetën time. Që në moshën e re deri më sot. Edhe, sa vjeç e ke nisur? 14-15. Kemi filluar me tantela, pastaj me qëndizma, me punë të tjera, të dorës, gjithmonë. Pastaj atyre kënë një që kohët më ndryshe, venim në punë, dolëm në punë, në brigatje punonim, edhe ishim me shoqe. Po tërë jetë ati me 30-35 vjetë tantela, që e kam të përhershme atë, edhe këto punët me të dorës të tjerat me këtë gjarmin me... Sot artizania 64 vjeçare punon në ende punime nga më të ndryshmet, ndërko thot se për punimet e saj kam njaft kërkesa kryesisht nga të huajt, për të cilet çdo vit sjell punime të reja. Për këtë vit, thonë, kam filluar, kam bërë perde, kam bërë nga këto zbukurimet që dalin tani në kone pranverës të luleve, jo trëndafila, jo shporta, jo lullera, jo gjëra të tilla. Ka kërkesa i pëlqejnë? I pëlqejnë, dhe par dje dhash divazo, dhash nga këto që kam këtu. Kam ato perden të porositur, e ka një në Sarat. Më kanë dimuar dhe turistat, më kanë marrë, ja, par dje kisha ato di grati ishin 3-4, po di që erdhen që asho, morën, na një të vogër. Sa i pëlqejnë të huajt këtë zëlloj zanati? E pëlqejnë shumë, e pëlqejnë shumë, e pëlqejnë. Cilat janë përshtypjet që lënë? Të lumë që nduar dhe duar të më pusin për atë punë. Kënaqen shumë. Ka nga ata që duan të mësojnë, që vinë aty interesojnë, të shikojnë si e bënë punë? Edhe pjesin, po nuk janë që të jenë shumë të turistat për këto. I pëlqejnë gjërat e bukura, po jo që të kenë ato kureshtin që dalet të... Po, po i kam trashëguar të rjetën këtu, po kam bëm. Çdo gjë kam me tantelë, me qëndizma, me zbukurime, me... Kushe ka trashëguar? Të të tëra vajzat. Të fëmiteni, të gjitha. Ka vajza që vinë vetë dhe të pyesin si mund po, të bëjnë? Po, ka plot. Plot që më pjesin, si e bën ato, si e bën këto. Më marin, një gjë që pëlqenë. Këtë zanat artizania nga Delvina e ka trashëguar jo vetëm tek fëmijët e saj, por edhe tek vajzat delvinjote.